completely legitimate. There were other amplitudes, antifascist and anti-Nazi orientare, keni lumturisht gjallë për të kujtuar si dëshmirë gjallë luftën. E njësur 80 vite më parë, po edhe për të nga bërë krenarisht lumtur ne tjerëve, që duan të kujtojmë me respekt pikërisht për kushtimin, pasionin dhe ndosmërinë dhe zgjedhjen tuaj të 80 viteve më parë. Nderuar familjar, dëshmorëve të luftës antifashiste nacional shqiptar, nderuar kryetari i bashkisë, nderuar zonja ndërtare të fondit, nderuar kryetar i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, nderuar ministra, për 30 vite me radhë kemi dëgjuar një këngë që Shqipëria nuk është pushtuar. Në Shqipëri edhe fashistët edhe nazistët ishin kalimtarë, ishin ne që u përballëm me ta, i ngacmuan dhe ata vendosën të qëndrojnë këtu dhe të mbajnë 5 vite rresht të pushtuar këtu. Për 5 vite me radhë kemi dëgjuar që ky popull nuk ka luftuar, që ky popull është ndeshur me veten gjatë luftës antifashiste në nacional shqiptare. Jo në një luftë të tillë kundër fashizmit, kundër nazizmit, po një luftë civile me një. Sot për fat mirë jemi vetëm pak metra larg nga ajo rrugë ku jo thjesht partizan e luftës antifashiste nacional shqiptar, por populli i Tiranës mbënjësh me ata luftar të ushtrisë antifashiste nacional shqiptare për të bërë barrikada kundër pushtuesve në një betejë përgjakshme dhe heroike këtu në Tiranë. A ka dëshmi më të madhe se sa kjo? Kur populli bëhet bashkë me shqiptarët, me luftarët për të kundërshtuar fashizmin këtu në kryeqytet në Tiranë. Për 30 vite me radhë kemi treguar apo kemi demonstruar me forcë se kemi një aftësi të jashtëzakonshme për të përsëritur veten. Për të përsëritur veten si zgjedhje e mirë, e drejtë, e kohës në atë periudhë, por për ta përsëritur veten edhe si turp në një zgjedhje e cila pa më të voglin diskutim nuk kishte lidhje me popullin, as të Tiranës, as gjithë Shqipërisë, por kishte lidhje me pushtetin bashkëpunues me fashizmin e me nazizmin në atë periudhë. Sot, pa më të vogli diskutim që po e përsërisin vetëm, për t'i bërë nderë dhe respekt i gjithë atyre që luftuan me armë dorë kundër fashizmit, që bën zgjedhjen e durë, në krahun e durë, në kohën e durë dhe e rënditën Shqipërinë, familjen e madhe të Perëndimit. Ashtu siç ja vlen kujtojmë sot i gjithë ata që në atë moment e kishin të mundur, ishin me këtë zgjedhje, kishin krahun e durë dhe bën zgjedhjen e kundër të turpshme dhe të neveritshme të bashkëpunimit me fashizmin e me nazizmin. Dua t'ja uthjell vëmendje edhe një herë faktin që ka patur qeveri që kanë bashkëpunuar me fashizmin në këtë vend. Ka ndodhur gjatë gjithë vitit 1940 që këto qeveri të quajtura shqiptare, por që vareshin drejt për drejt nga pushtuesit këtu në vend, i shpallën luftë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i shpallën luftë Britanisë, i shpallën luftë Francës, në një akt turpi, në mbështetje të fashizmit dhe kundër popullit tyre, kundër Perëndimit që ishte bërë bashkë, kundër fashizmit, si një zgjedhje e drejtë dhe historike. Po e përsërisim vetëm prapë sot, kur gjejmë kurajo, që për interesa politike të ngushta, partijake, po edhe për fakt pushtet, t'i shpallin po prapë luftë Amerikës, t'i shpallin luftë Britanisë, t'i shpallin luftë Francës, t'i shpallin luftë gjithë Perëndimit, thjesht dhe vetëm, sepse duam pak pushtet. Edhe atëherë pushteti i bëri bashkë me fashizmin, edhe tani pushteti i bën bashkë kundër Perëndimit. Ne antifashizmin nuk e kemi të përkohshëm. Ne antifashizmin e kemi zgjedhje të qartë, popullore. E kemi zgjedhje të qartë për t'u bashkuar Evropës, të cilin antifashizmin e ka jo vetëm projekt sajnë politik, po edhe një zgjedhje të qartë për të luftuar kundër çdo fenomeni pas cilit flihet fshihet fashizmi.
populizmit, sovranizmit, që shfaqet sa herë duam pushtet, sa herë duam pushtet të pa kontroluar, sa herë duam pushtet për të ndarë nga populli e vërë për t'i bërë dëm popullit, sa herë duam pushtet për të shmangur atë që është themelore për një popull, për të shmangur drejtësin, drejtësin që i shërben njerëzën, drejtësin që i shërben njerëzën zakonshëm, drejtësin që i bëllëci barabartë, pushtetar apo qytetar. Këtë zgjedhje ja u dedikojmë atyre burrave që 80 vite më parë nga Durrësit vendosën të luftojnë fashizmin anë këmbë Shqipërisë. Ata e meritojnë derën dhe respektin. Sot e mot, ata dhe familjen e tyre që dhanë jetën, shkrinë gjithçka për këtë vend, për flamurë, për atë, meritojnë derën dhe respekt. Derën dhe respekt gjithë qytetarëve të Tiranës që 75 vite më parë u bën bashkë dhe luftuan kundër fashizmit, shliruan këtë qytet. Derën dhe respekt çdo familje që pavarësisht i ishte apo jo e lidhur me luftën, vendosi të kundërshtoj fashizmin e nazizmin këtu. Derë dhe respekt gjithë atyre partizantëve, me emër, me mbi emër, apo edhe të panjohur, nga anë e këmbë Shqipëria, që bën të mundur shlirimin e krye qytetit Shqipërisë dhe pasaj shlirimin e Shqipërisë dhe të Kosovës bashkë me të. Derë dhe respekt gjithë juve, që kujtoni me respekt vit për vit, këta bura e gra që dhanë jetën, e që ne kemi vendosur, ti kujtojmë si njerëz të zakonshëm e tjash zakonshëm në bulevardin e tyre, në bulevardin e nderit. Nuk i shpallëm ne herojnë, i shpallëm lufta herojnë. Ne në atakon dhe nuk i respektojnë. Kush ka bërë zjerën që tjetë me fitimtarët, aty e ka. Vëndim për të nderuar herojnë të kombit. Kush bërë zjerën 80 vite më parë tjetë humbës, aty të diket, ti shikoj të turprohet, e të kërkojnë ndjes për zjedhen që bënë tu e 80 vite më parë. Faleminderit gjithëve dhe gëzuar festën e shlirimit Tiranës.